Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok Kosova Gaming TV? Unë jam Shuki, sot jena këthy me lujt Far Cry 5, po në arsyen profesionale, në ambicioze edhe në arsyen kena me zaptu që t'parkin komplet që për shohun e me kismet. Që se ka shkrujt zotina që t'kam pin pashabacin kit kena me marrë. Kina orë të ashtë të kjo mapa knena. Këtu gati kina kry krejt. Na kanë me që ton hijet, po këto hijet du t'mi kry njerë kur s'boj video, se boj një video me shumë premje. Kur i qeli edhe këto, edhe kur mri mo këtu i kum kry, mas në nalt i kom këto. Mas në këto i kry, këto vetëm që t'mision s'ku me kry edhe njo knena me peshti shko. Se s'po kryen shumë këqier, këtu po këthejmi të këto. Ta shëm qëtu me një vend një... Ku e mune për momenti qëtu? Që të kompin du të me zaptu se na duhet këj kompi shumë na qelë një travel as dishka. E edhe na ta shpëjhim me kismet. Oke. A mune është ta shpërshamull, përshamull, përshamull, ta shëjmë. Ta shëjmë, a mune të kjo me hë qëto njerë me hek. Ose jo. Njerë qëto. Ti qëto. Une qëto ju heki me snipe. Tentoj me snipe me hek. Ta shë, sa e... Okej. Okej. Hini me fight! Uff, bërë një like, shok videon, kena mu krasht ashtë t'u hi. Edhe këtë kampin du t'pa tjetër me zaptu. Pa tjetër. Qaq shpejta? Unë detektet. Shka ku marrë? Një kjerë unë e kom këtu mi mision me kry. Që ke muzika po në knaq? O, njerëzit e më shefën këtu mana. Që shka kemi gjithë? Bra, Shuki, vetëm vazhdo. Vetëm vazhdo, Shuki. Oke. Vazhdojmë televizim. Që tu o tash një një mision që ka më mëllon në sajdi. Cet. Më së mikni. Një momni. O, qeni ka ky, ka më që Luani. Tigri. U kry. U kry, misioni. Bra, shuki. Qëta është gjithë shuqë që ta du të mi hek. Hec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 
Кто им шумит доп? Хец. Тут ты хец ты. Шуми он тут есть шпейт. А сколько найкят лежит кинамбизона? Не цеви кина. Браво. Чую. Чую, бо мусале. Ну, муска бомендру. Пип. Пип. Гале радиони. Ca n-ai când, bă? Înțeavi, China. Ale. Uf. Ale.
Till nu bebe kirit. Ma shpejt. Kryme sukses. Qfa fajti. Ne ka kampion kem të shku po. I zunëm dyqysh. Si alash pik hit si alash. Nje. Çfar. Çoyu. Çoyu. Çoy çoy çanın sesan skin abo. Püp püp. Ki. Oh shit. Çu çu ni mor çfarë? Çu mani mom. Sunt soi ce candec civilat. Nu e regal ce tu scuca. Aș da cum eliminutul juit. O să bun ai bucket, m-aș pe tavec ce cușa vă dăm. Fol. Ce o să nu ești Grayson? Lema Grayson, zotnic, șurma na emisiona, ma. Shumë fajmë dirit. Ski ku gjama, ha? O, peti. Kve që janë i vogël? Qëto e ku më posë edhe një mision të vogël? Me shkliru posë paska, ha? Qëtë kampil kisha shku me shkliru. Ama. Qëtë i me njerë poshtë fup. Dy kampat i shklirujem qëtë vida. As te këthejmi taj misioni anena. Ba që po. E të shpje. Okej. A një tokë bukës ju kundër me e. Qpik cejna. Lut. E të spojim që të kombin të hekim. Një sekund. 3, 4, 5, 6, 7, 8, jetës mas beje. Njerë këto, njerë këto, njerë këto, bro.
Ce muzică se lipsă, fășcăn. Mă drăbiam tu și ră, să ai fort. Să-și sconven hardisk. Heads. Go. Come on. Ha, și mă știi ce ceartă? Și ca chipa, bă. Ic. Da, băi, disable ce talear, mi? Ruim-ni edhe pak, ruim edhe pak, ruim edhe pak. U kry. Shka të dojnë ne të bëjnë tash. Edhe një farm u kry. Bro. Që kjo shumë për më përqenë grupi kry që të farmat e vogle, a? 3, u kry shok. U kry 2 kampa i shliru. Pazar i vogle u qel. Tash përshkojmë ta emisioni atje shka. Këshu këtu mos kone e kush në emision me nadhon, po. A ma la misionin? Shumë fajn dhe. Mere valutën, mere. Kjita ku morë misionin. Se di shka, po përshkoj me këshyrë. Me të tje. Me shit, me ble, me shit, me ble, vepën, s'ka më kur gjanja, shako me ble. Ta qingull da di se ma ka ta qingull da di të sodit. O, du të me gjithë 3 sena. Qëtu e kom një mision që pa tjetër du të me kry. Ok. Shok, fajm dhe që keni shku video dhe më fund, mësara me bo like, share, comment, subscribe. E një mision tjetër ka më muqel. O, për qëtu, që po ma qëtë një pik. Ta gjej, ta marrë edhe pe kryu në qëtu video. Ju doa shumë, që jemi njemi, qau. Se dëshironi internet të shpejt, apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.